I ftuar në një emision televiziv, ish banori Big Brother VIP Kristi ka folur për pasionin e tij pikturën, por jo vetëm. I pyetur në lidhje me Casey-n, këngëtaren me të cilën pati edhe një raport afër brenda shtëpisë, ai tha se tashmë nuk kanë asnjë kontakt me njëri tjetrin. Por treti qibra Casey-t më doli shumë nga shpirti dhe ishte reflektimi situatës aty brenda, se si e shikja unë Casey-n. Tani nuk kam fare komunikim me të, tha Kristi. Kujtojmë që Kristi dhe Casey përjetuan një romans të shkurtër në Big Brother VIP, por teksa gjërat priteshin të shkonin mirë me daljen e Sabianit, Casey njoftoi se nuk donte të vazhdonte më me Kristin. Në rjedhë u përfol se tek ky vendim ndikoi edhe hyrja e Lorenca Sramës, ishit të Casey-t.